Për një qytet më të pastër, ishte aksioni që të rinë vullnetar të CFN Albania në Pogradec kanë ndërmarrë për pastrimin e qytetit të Pogradecit. Ky aksion pastrimi ka nisur nga fillimi i shëtitores deri tek zona e vilave, ku mbi 25 vullnetar, kryesisht të rinj që janë bërë pjesë e bashkësisë Dyert e Hapura, të shoqëruar edhe nga pastori mentor Rama, shkuan në pastrimin e tyre deri afër tushemishtit në fund të këtij aksioni. Pastrimi ishte fokusuar jo vetëm përgjatë bregut të liçenit, por edhe tek parku i vilave, si një nga zonat me gjelbërimin më të madh në qytet, por njëkohësisht edhe me ndotjen më të madhe. Aksioni ishte edhe një mesazh sensibilizimi për qytetarët në mënyrë që të mbajnë pastër ambientin, por edhe për t'i bërë një apel institucioneve që të bëjnë punën e tyre dhe të pastrojnë qytetin.